Zgjedhjet evropiane janë në Prag, ndërkohë që edhe disa shtete në Bashkimin Evropian kanë afër zgjedhjet e tyre parlamentare. Të rinjtë 16 vjeç do të kenë të drejtë të votojnë tashmë dhe ekstremi i djathtë është investuar fuqishëm për të fituar këtë herë dhe nëse ndodh kjo, Shqipëria mund të mbas për krahasit e saj në rrugën e integrimit evropian. Do të flasim për këtë çështje në vijim, teksa ftoj në bisedë zonjën Giuliana Muçaj, ambasadore e re evropiane. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. Sa të rëndësishme janë në vetvete këto zgjedhje parlamentare në Evropë? Ne flasim nga hera në media, por apo bëjnë interes për opinionin publik shqiptar? Them të vërtetën, që prej 2019-ës zgjedhjet europiane kanë filluar të marrin më shumë hove dhe më shumë rëndësi edhe për europianët vetë, sepse deri në këtë vit po të shohim pak votuesit kanë qenë të limituar në numër, kurse që në 2019-ën shohim një votim prej 50.9% nga të gjithë europianët, pra nga 400 milionë europian, 50.9 prej tyre u drejtuan drejt kutive të votimit. Sigurisht janë të rëndësishme, mirë po këto zgjedhje janë rëndësinë vetë kanë sepse vijnë pas një periudhe shumë të vështirë, pandemia COVID-19, luftë pushtimi i Rusisë ndaj Ukrainës, gjithashtu konflikti në Gaza, por e veçanta tjetër e këtyre zgjedhjeve është sepse që me daljen e Britanisë së Madhe nga Unioni, këto janë zgjedhjet e para për të parë edhe efektet që ka lënë pikërisht ky largim i Britanisë së Madhe. Dhe sigurisht që prisnim që vendet në Parlamentin Evropian të uleshim, por ka ndodhur e kundërta nga një rekomandim i fundit të Parlamentit Evropian, tashmë do votohet për 720 kandidatë që do jenë antarë të Parlamentit Evropian. Janë shumë të rëndësishme gjithashtu edhe për të rinjt. Pse janë të rëndësishme? Janë të rëndësishme sepse dikur të rinjt nuk ishin kaq të angazhuar dhe po lexoja disa studime për shembull për francezët. Thonte që nuk e dinin as kur ishin datat e votimeve, po as edhe kush ishin grupet parlamentare për të cilët ato do votonin. Sigurisht që kjo kthen vëmendjen edhe tek pjesëmarrja dhe rëndësia e pjesëmarrjes së të rinjve në këto procese demokratike dhe shohim sot, siç e përmendët edhe ju, që disa shtete anëtare kanë ulur numrin e moshës së votuesve, duke i vendosur nga mosha 16 deri në 17. Ne shohim Gjermania e ka bërë këtë gjë, Malta po ashtu, Austria. Është një mënyrë për t'i angazhuar edhe të rinjtë institucionet e BE-s, por edhe deklaratat e fundit që ne kemi parë. 16 vjeçar me seriozitet votimin që të marrë në dorën e vetë pjesën e kombit. Është diskutuar jo vetëm nga psikologët, por edhe nga shumë analistë politikë që nuk e dinë nëse ata do votojnë me njohuri, pra nëse do e dinë që kandidaturat që për të cilat ata do votojnë do t'i përfshin këta të rinë në programet e tyre politike. Madje kjo ka qenë edhe një ndër problemet edhe me rinin shqiptare. Po të flas shkurtimisht pak për programin e ambasadorëve të rinj europian për të treguar edhe trendin se si po shkon rinia drejt këtyre proceseve demokratike. Rritja ambasadorëve të rinj europian është një rritje e krijuar nga Bashkimi Evropian jo vetëm për të fuqizuar të rinjtë e Ballkanit perëndimor, por edhe për t'i dhënë vizibilitet gjithçka çfarë bëj apo investon në Ballkan. Edhe kryesisht sigurisht ne që jemi nga Shqipëria, po komunikojmë atë çfarë bëje apo bën në Shqipëri. Në kuadër të zgjedhjeve lokale dhe atyre parlamentare, kryesisht në vitin 2021 ato parlamentare dhe 2023 ato lokale, ne morëm një iniciativë ku donim që të takonim të rinjtë shqiptar, sidomos nga këto zonat rurale, ku edhe të rinjtë nuk kurse kishin shumë njohuri mbi zgjedhjet edhe mbi kandidaturat, i pyetëm dhe bëm një tip takimi edhe një workshopi pra punëtori për t'i thënë atyre që duhet ta ushtrojnë të drejtë kushtetuese, por edhe nga ana tjetër të jenë të rinj, të mençur kur shkojnë tek votimi. Gjulia, ndjes që ju ndërpres, nuk ishin njohuri për sa i takon listave të mbyllura që ne kemi në Shqipëri se kush ishte kandidati për deputet në zonën e tyre apo nuk njohin politikën? Se kjo do më duke e çuditshme, nëse do ishte e dyta. Jo, politikën e njohin, sigurisht e njohin politikën dhe partitë kryesore në vend, atë që nuk njohin ishin programet politike dhe ajo çfarë mungonte ishte gjuha e komunikimit që i mungonte kandidatit për kryetar bashkie ose për që në pjesë e parlamentit, pra mungon të gjuhë e komunikimit mes kandidatit dhe një të riu, mungonin ato programe politike ku në qender të programit ishin të rinjtë. Dhe prandaj po të shohim sot, rinia nuk e ka kalcifikuar shumë të drejtën e votës, përshkak se mungon kjo lidhje edhe nuk voton më një i ri tani me një tifozeri të madhe. Përveç kësaj, ajo që vumë re
është sigurisht edhe mungesa e platformave edukative që i nxisin të rinjtë këtyre proceseve demokratike dhe këtyre proceseve që e bëjnë demokracinë më gjithëpërfshirëse. Kështu që këtu minohet edhe pak roli të rinjve për të vendosur edhe për të ardhmen e tyre në një vend të caktuar. Megjithatë, me sa duket, në qoftë do t'i kthehemi prapë atyre çfarë po bëjnë sot të rinjtë europian, duket sikur janë më shumë të orientuar drejt çështjeve kombëtare. Dhe ju e përmendët që sot është ekstremi i djathtë që po triumfon. Sot rrezikojmë vërtet ekstremin e djathtë. Po triumfon, e vërtet, po triumfon edhe listohet në të gjitha sondazhet që po bëhen në 27 shtetet anëtare, kryesojnë ekstremi i djathtë, por nuk do të thotë që ekstremi i djathtë në opinionin tim, por edhe në opinionin e shumë analistëve që shohin se si do të jenë zgjedhjet parlamentare 2024 të BE-s dhe se si do influencojnë politikat e jashtme apo të brendshme të BE-s, nuk duket sikur ekstremi i djathtë do të sjellë ndonjë ndryshim që do të prishë balancat edhe strategjitë e BE-s. Ju a them se si ndodh kjo? Jo më larg se më datë 17 në Bruxelles u votua nga 27 vendet anëtare për një paketë të re që do të luftonte homofobinë në shtetet e Bashkimit Evropian dhe 9, jo pak, 9 përfshirë Italinë nga 27 të tilla votuan kundër kësaj pakete. Nëse ecim drejt kësaj, bota rrezikon të bëhet më e egër, do shkojmë drejt politikave të Viktor Orban, por ajo që ndoshta duhet na friksoj edhe Shqipërinë është që këto lloj politikash nuk do duan një zgjerim të Bashkimit Evropian. Dhe këtu na prek edhe ne. Ndoshta në plan afatgjat jam dakord me ju që këto mund të kenë efekt, por